Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ju përgjigj kërkesës së dytë të prokurorisë duke u paraqitur në organin e akuzës për çështjen e financimeve, ndërsa ju komunikuan akuzat për pastrim parash dhe falsifikim. Basha qëndroi më pak se 30 minuta në zyrën e prokurorëve, ndërsa në dalje deklaroi për mediat se akuza nuk ka asnjë fakt të ri, duke u shprehur se dosja është e montuar në zyrën e Edi Ramës. U njoha me akuzën që nuk është akuzë, sepse s'ka asnjë fakt, asnjë provë, s'ka asnjë dokument falsifikuar në dosje, s'ka asnjë transakcion parash për pastrim parash, nuk ka asnjë rusë të vetëm, nga sot jeni i pandehur? Nuk ka asgjë, pra është një akuzë e formuluar me një qëndrim që ju shpërqendrojnë ju dhe qytetarët nga skandalet që kanë plasur bildit. I pyetur nga gazetarët në qoftë se ka frikë nga drejtësia, Basha u përgjigj. Tu ku jemi ka plot njerëz të friksuar, disa prej tyre sapo i takova, po unë nuk jam njëri prej tyre. Një ditë më parë në prokurori u paraqiti sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Arben Ristani, ndërsa hetimet për financimet dhe lobimin e Partisë Demokratike ka nisur që në muajin nëntor të vitit 2017.